We are live. Oh, wow. Hello, everyone, and welcome to our class. It's all about the Përshëndetje enlightenment. të gjithëve, mirë se erdhët në klasën tonë. And my name is Julie Penton, Emri im është Julie Penton and I'm here with my colleague, Espen Hagen. dhe jam këtu së bashku me kolegun tim, Espen Haugen. And we come to you today Dhe sot po vim tek ju with BestLife Creation Society. nëpërmjet shoqërisë së BestLife-it. We are so excited to come to you today Në fakt jemi vërtet të lumtur që jemi me ju sot. and to share some amazing thought-provoking experiences. Dhe për të ndarë me ju disa mendime ose disa eksperienca që janë vërtet provokuese. And things that we would love to hope that you would consider in your life. Dhe unë shpresoj shumë që ju t'i merrni ato në konsiderat në jetën tuaj. In these ongoing classes that Espen and I will be bringing to you, Në të gjitha klasat në vazhdim që ne do të mbajmë për ju, we're going to start off today with Money and the Law of Attraction. It's a book. ne do të fokusohemi në një libër me titullin Paraja dhe Ligji i Tërheqjes, that was written by Esther and Jerry Hicks. që është shkruar nga Esther dhe Jerry Hicks. And it's the teachings of Abraham. Dhe janë mësimet e Abrahamit. Yes. And so what Espen and I were sharing before we went live today is something on page 5 of that book, and it's on the last paragraph. Në fakt, gjithë përmbledhja që ne do të ndajmë me ju, është e fokusuar në faqen 5 të këtij libri në paragrafin e fundit. And that paragraph starts off with this sentence. Dhe ky paragraf fillon me këto fjalë. The eternal laws of the universe Ligjet e përjetshme të universit are consistent janë konsistente and reliable dhe të besueshme and steadily hold dhe të qëndrueshme always gjithmonë. the promise Premtimin of expansion and joy. të ekspansionit dhe të gëzimit. Yes. Po. And we want to expand on that. And it's our desire Në fakt ne duam ta shtjellojmë në këtë gjë for you to be interactive. Dëshira jonë është që të jemi ndërveprues. If you have any questions, nëse ju keni ndonjë pyetje, or if there's anything you'd love to share, ose diçka që dëshironi ta ndani me ne, please message us down below. Mund të na shkruani më poshtë në linkun e më poshtë. Our amazing Tineke Havakort nëpërmjet Tinekes is working behind the scenes, e cila sot asiston and në prapavi. She is bringing those questions up to the front so we can talk about them. Kështu që ajo mund t'i ndaj me ne në ekran pyetjet tuaja në mënyrë që ne t'i bisedojmë. Yes, so let's begin. So, Espen, you and I both... vazhdojmë. Pra, Espen, we both love this sentence. It means so much to us. Në fakt në na pëlqen shumë kjo fjali dhe për të dy ka shumë kuptim. In the idea that there is a promise. Pra, koncepti që ka një premtim. And that promise dhe ky premtim is consistent and reliable. Është kaq konsistent dhe I besueshëm. And what that promise is, po ky premtim cili është? Is growth and joy in life. Pra është rritja dhe gëzimi në jetë. So Espen, I'd love to just hear your thoughts about growth and joy in life. Espen, do të doja të dija disa mendime të tua në lidhje me rritjen dhe kënaqësinë e jetës. First of all, I would say
Thank you, Amy, for being here as a translator as well. And thank you, Julie, for doing this, for both of you doing these classes with all of us. Po e nis me një falenderim ndaj Amit që po mundson përkthimin e këtij Facebook Live-i, gjithashtu edhe moderatoren e kësaj klase, Julie Penton. So, joy and expansion. Yes. Pra po flasim për rritjen dhe gëzimin. And it is happening right now, just now in this beautiful moment. Po ndodhin në këtë moment që po flasim dhe janë përvoja të bukura, të mrekullueshme. And like if you look from the beginning, pra nëse I hedhim një vështrim në fillim, since you get physical into this beautiful world, pra që ne vim në një kohë fizike në këtë botë, through your source energy, from your non-physical energy that created you into form. Që ne krijohemi nëpërmjet formës jo fizike nga burimi të trupëzuar. From the day one, we started with expansion, you know. Që nga dita e parë që ne e nisim këtë rritje. With your senses. Ne thjesht përjetojmë. With your experience. Për vojat tona. And the expansion happening each and every day, because it's always, everything is new each and every moment when we observing. Dhe ne kur vëzhgojmë, ndodhin gjëra të reja, moment pas momenti, që ndikojnë në rritjen tonë. That is the beautiful thing with the journey, you know. Nothing is like that. It's always moving. Pra kjo është edhe gjithë bukuria e këtij udhtimi, sepse asgjë nuk është e pandryshueshme, gjithçka evolon. Espen? And yeah. So for those that are listening and watching, and possibly, of course, those that will be watching this after the recording, would we say that expansion is your growth in your life? Atëherë Espen, për të gjithë shikuesit që po na ndjekin live, edhe të gjithë ata të tjerë që do ta dëgjojnë këtë Facebook Live nëpërmjet regjistrimit, apo thua që rritja dhe ekspansioni është një rritje në jetën tënde personale? Yeah, I would say because of you having those contrasts in life, you know what you get experience that you want and experience that you don't want. Atëherë nëpërmjet kontrasteve që ndodhin në jetën tonë, jo vetëm kemi gjëra që ne duam të ndodhin, kemi edhe gjëra të padëshiruara që na ndodhin. And it's making it's in your own perspective of your inner beingness, will have more clarity inside yourself what you want from all those experiences. Personal dhe në qenjen tuaj të mbrëmshme, ti arrin një farë thjellësie dhe qartësie. And I would say from my own perspective, what I experienced when you're having all those experiences over time, you understand it doesn't matter anymore. You come to a place that all is good anyway, because you are choosing. Sipas këndvështrimit të perspektivës time, unë konkludoj që gjithçka që më ka ndodhur në një farë pike, them që gjithçka është e mirë dhe ka drejtur për mua. Espen, if we could just stay right here and expand on this, because you just shared some absolutely amazing thought considerations for those who may not having that experience of looking at contrast a certain way, and how can it benefit you as a person, because we're talking about expansion, we're talking about our life growing, us receiving what we're wanting in life. And so you brought up the word contrast, you brought up the word inner beingness. There may be some out there who are saying, like, what is that? What are they talking about?
Në fakt, ne mund të sqarojmë të tjerët që na dëgjojnë për perspektivën tënde në lidhje me kontrasti, në lidhje me qenien e brendshme që ti përmende që parë, se çfarë përfiton ti. A janë këto rritje e vazhdueshme në jetën tënde dhe a besojmë që ne mund të marrim gjithçka që dëshirojmë? Çfarë mund të themi? A very good question. Thanks for asking. Yeah, and it's a good point. Faleminderit për këtë pyetje. I was from now the power of observation. Për momentin, pra fuqia e observimit. There is always things happening outside ourselves, you know. Ka gjëra jashtë nesh që ndodhin. Everything is in movement, everything changing, everything is not in the same all the time. Pra it's always changing. Kohës në lëvizje, në transformim, asgjë nuk është në stagnacion ose në një vend. Sometimes you get what you want and sometimes you get what you don't want. Pra ndonjëherë ne marrim gjërat që dëshirojmë, ndonjëherë gjërat që nuk dëshirojmë. But now what I would love to share is from your inner beingness. Por ajo që unë doja të ndaja me ju, nga ajo qenia juaj e brendshme. From you being you and observing yourself. Ti të jesh vetvetja dhe të observosh. So let's take an example. Let's practice it. Just do breathing, like taking 5 deep breaths. Easy as that. We can do it right now. Okay, so just an experience like that is you can feel like from me now. I feeling immediately it calmed me down my whole energy. I feel much more peace and more things around me. Outside is more alive, but it's like from the perspective of observing yourself, observing your inner beings, having the physical, to sensing yourself from within, and always have that connection. Pra gjithë fuqia e observimit në brendin ton e ka forcën që ne të ndihemi në paqe dhe në qetësi dhe çdo gjë përreth nesh të ndihet më e gjalluruar. Now you are feeling your own inner beingness and you're here. So whatever was happening outside. Brendin tuaj dhe dini çfarë dëgjoni. Doesn't affect you anymore. It doesn't like influence in your mind what it is or what it's not. Dhe gjërat që mund të ndikojnë në mendjen tuaj në mënyrë të drejtë për drejtë. And we all experience differently. That's for sure. Dhe për siguri perspektivat tona janë të ndryshme. But I would say from a perspective of from knowing your the within, and now when you're looking outside, when you're having your inside observation, everything vibrates in a higher frequency of love and source and all about that feel good that's come with that observation. Të gjitha këto perspektiva të observimit ton vinë në frekuenca të ndryshme nga brendia jon që dalin janë. So Espen, Espen, we are saying this. We're saying that when we took those deep breaths that we did. Pra po themi që ne kur morëm këto frymëmarrje të thella, praktikuam këto frymëmarrje të thella, it assisted us. Na ndihmoi neve, asistoi in coming into this place që ne të vim of feeling some people might call centered. Disa njerëz e quajnë këtë qëndërzim. We call it alignment. Dhe ne e quajmë këtë harmonizim ose lidhje. Some may say
it's their connection to their spirit. Pra disa mund ta emërtojnë si një lidhje me shpirtin, me or brendin, or their inner man. ose me brendin e tyre. For consistency, we are going to just say and call it our inner being. Pra për konsistencë, ne mund ta thërasim, mund ta emërtojmë si qenia jone brendshme. And what you've been saying and sharing, Espen, is that Pra ti po thoshje dhe po ndaje që in expansion or growth in life, pra në ekspansionin ose rritjen e jetës, and how we sometimes experience things we want, dhe ndonjëherë se si ne I përjetojmë gjërat që dëshirojmë, and sometimes we experience things that we don't want, ose ndonjëherë përjetojmë gjëra që nuk dëshirojmë, which is what we call contrast, dhe ne këtë gjë e emërtojmë si kontrast. that contrast Dhe ky kontrast is beneficial. është përfitues, pra dobi prurës. And Pa dyshim, contrast, that benefit, pra ky përfitim, kjo dobi assist us na ndihmon ne, asiston in knowing more of what we want, që ne të dimë akoma më tepër se çfarë duam. which causes us to grow. Dhe kjo gjë rezulton, shkakton që ne të rritemi. And in growing, Dhe në rritje, we are receiving ne marrim through our inner being nëpërmjet gjatë gjithë brendisë tonë të brendshme. our alignment, Sepse lidhja, what we want. lidhemi me atë që duam. And you're also saying Pra ti po thua, gjithashtu, that when we receive what we want, që ne kur marrim gjërat që duam, we're experiencing joy. ne përjetojmë gëzim, harmoni, lumturi. Which goes back to the very sentence we read in the beginning. Dhe kjo na çon në fjalinë e parë që ne lexuam në fillim. That we have a promise. Që ne kemi një premtim. That it is consistent. Që është konsistent. And reliable. Dhe I besueshëm. That we can hold fast. Që ne mund ta mbajmë shpejt. To this truth. Në këtë të vërtet. That in growth, expansion, there is joy. Që në rritje dhe në ekspansion ka gëzim. And I'd love for you to talk more about that, Espen. Dhe unë do të doja të flisja më tepër për. And also I love to hear more from you, Julie. You know, a perfect description what you said, and your energy is speaking so true there. And thanks for what you share. For to all of us. You're të gjitha gjërat so që powerful. Je vërtet e mrekullueshme dhe ke një energji të mrekullueshme. And I will just say, I'm very curious, and I'm in a funny way, because we are creating right now, right? We're having the focus on the money of the law of attraction. So, it's beneficial for all of us. All who come into this, you know, this is, but also to know the first part of it, the beingness, and then do and have. That is the fun part, because when you be and feeling your inner beingness, feeling your presence, feeling the love, feeling the connection from within and without, those things that you've been asking for will come into your place. You are then in the receiving mode. You are in the expansion and joy each and every moment. And if there's something coming up in your place that's not like contrast, you will immediately pivoting back to the feel good now, back to the present, back to the love, to who you really are. And it's easier and easier every day. You recognize and observe it, and it's like, and it doesn't matter if it's happening that you are in a don't feel so good in 10 minutes or 15 minutes. And so, then you recognize it, and so go back to feel good now. You always have the opportunity to start with clean sheet of paper and come back to the present, to source love, feel good now, and it's always available. It's always open for you, and it's always in expansion and in joy. Just like you said, Julie. Just like we do. Yeah. So Espen, you just
Ne jemi gjithmonë të varur nga ndjesitë tona me brendin tonë të brendshme. Dhe nëpërmjet fuqisë së observimit e kemi vetë në dorë që ta ndryshojmë gjendjet nga një ndjesi, nga kontrastet, nga ndjesitë jo të mira në ndjesi më të mira. Thjesht nëse do të mendoni diçka për 10 minuta, ju mund ta ndryshoni atë situatë duke marrë më me pozitivitet. Pra, thjesht jini të pranishëm në këtë moment, këtu dhe tani, dhe do të ndiheni dhe do të jeni më mirë. For one thing, Amy, I love you. I just love how you're sharing everything so beautifully. I just feel it. I love it. I want Sure. Thank you. I love you too, Julie. Can you translate that, please, what I just said? Dua shumë mamin. Okay. Thank you. That's when you brought up another amazing point, because when Pra, ti pensove një pikë mjaft interesante, sepse when we did that breathing, that kur just ne marrim frym nëpërmjet frymëmarrjeve, it may have been 1 minute, ndoshta thjesht 1 minutë mjafton, and that brought us into that centered space, that space of alignment. pra dhe kjo proces në atë hapësirë të qëndërzuar, në atë hapësirë lidhjeje, Also, that we would also say that is being. që ne quajmë, e emërtojmë si qenje. Just for you to feel your breath. Thjesht ju do ta ndjeni frymëmarrje. To feel yourself existing. Që e ndjeni veten sikur ekzistoni, pra jeni real. And to feel being alive. Pra të ndjeni të gjallë, të frymoni. That beingness. Dhe kjo qenje is so very powerful. Është vërtet e fuqishme. I'd love for you to share about that, Espen. Nëse do të doje të ndaje diçka rreth kësaj pike, Espen. The power of the money and the law of attraction. What a great book, I would say, for us, but also what a great to come together. You know, it's always universe always deliver in perfect moment. Right now we are creating in this moment together about this topic about the money, but we are talking a lot about the inner beingness. And pra libri, to be. Paraja dhe ligji I tërheqjes është vërtet një libër I mrekullueshëm dhe inkurajues, dhe ndoshta edhe fillimi I kësaj klase përputhet me ta marrë ardhur pra në kohën e duhur që ne ta ndajmë me ju këtë mesazh, dhe ndoshta nuk është se do të mësojmë vetëm për çështjen e paras, se si të tërheqim nëpërmjet ligjit të tërheqjes, por edhe të mësojmë për brendin tonë, që ne quajmë brendia jonë. So why is it that question? Why be? You know, we're not talking a lot so much about money because everything takes place from the beingness first, and then you can do and have it all. Because it's all from the beingness. It's all here now. You're feeling your vibration. You're feeling your aliveness. When you're feeling it right now, and you consistently being in that vibration over, every day and every moment, things are starting to create a more real nëpërmjet qenies, sepse nëpërmjet qenies fillon gjithçka dhe më pas gjërat materializohen, pra I kemi të materializuara. Dhe prandaj është e rëndësishme që në mënyrë konsistente të përditshme të fokusohemi tek qenja. So I can give you an example. I made a decision today. It's very fun. Konkretizoj me një shembull. Për shembull, unë sot mora një vendim. I live in the highest hotel in Norway, in Oslo, right now. Po qëndroj në hotelin më të lartë në So here is the view. As you see. Që mund ta shikoni tani.
I'm not in the highest place yet, but it's higher up. But still, it's so fun. I'm living in a beautiful place here. It's a luxury hotel room. Është një hotel mjaft luksos dhe vërtet i bukur në pikën më të lartë të vendit ku ju mund ta shikoni këtë pamje live tani. And it's so funny because I didn't do it because I want to feel good. Pra nuk është se unë që e bëra, e mora këtë vendim që do e marr këtë hotel sepse është kaq luksos dhe do të ndihem mirë. I was feeling so good when I, in the moment, just made a decision. You know, I would love to just check out this hotel because just for new experience. And it was like, Pra, no, kur e tekova why not? hotel thjesht e vendosa aty për aty, pse jo, do të ndihem vërtet mirë, është vërtet bukur, një eksperiencë e re për mua. And I almost, you know, I got 50% payoff. You know, I didn't, and it was like, and so I was, yeah, I would love to. It's just one day, so just like to stay here and taking some sauna, just taking some bath. You know, just being around here and feeling good. You know, observing and meeting new people. It's so nice, and it's like it's coming from a place from just be, you know. I love to just observe new things, observing and see and hear and feel, open up senses. Qënia, prezenca e tanishme, unë po qëndroj këtu thjesht për një ditë dhe po shijoj gjithçka, thjesht duke qenë aty, duke bërë një sauna ose duke observuar, duke takuar njerëz të rinj dhe po ndihem vërtet mirë. Espen, you brought up another amazing point that Espen ti po na përcjell edhe një pikë tjetër, po aq të bukur, and that's feeling good. Që është ndjesia e mirë, të ndjesh mirë. I believe as we're going to have about 2 months of just this right here. We can expect. Në fakt, po të rëthi Espen që ne për një muaj do ta kemi fokusin te kjo gjë. I would love to share a very short thing. It's like when you do something from the feel good now, the results will be more feel good now. That's the law of creation. So kur ne bëjmë gjërat që ndihemi mirë, atëherë kjo është vërtet një kënaqësi kur e krijojmë këtë. Gjithçka tjetër është kënaqësi. And I love what Dave said. Më pëlqeu diçka që shprehu dhe Devi. And Dave says, B is the vibration. Pra so as we are in that centered space, that place of alignment with God, Source, our Creator, we are receiving from God, from Source. Pra, Devi thotë që të jesh është vibrimi, të bësh është janë veprimet e inspiruara që ju ndërmerrni dhe të kesh është manifestimi fizik që ju krijoni. And të gjithëve. So before you made those reservations and decided and had this amazing idea to get that hotel room, you were already in that centered, aligned space, feeling good. You were in that place of receiving, and then you did the doing. Let's talk about the doing. Pra, Espen kur e bëre këtë rezervim, e bëre nëpërmjet ndjesive të mira dhe nëpërmjet ndjesive të mira ti ishe në qasjen e marrjes. Dhe më pas do të kalon edhe tek veprimi të bërurit. Doing? What there's something coming up it. Doing? Doing from being and you have it all. Doing from being and you got it all. And you have it all. So doing from being and you have it all. Kjo është receta. I love you. You're doing such a great job. Yeah.
Bëret vërtet në punë të mirë. You're amazing, Amy. Thanks. Yes, you are. Thank I love you. you so much. It's Thank so you. good to have you here. It's so good to be here with you and just share, just be yourself and share this beautiful expansion and joy of all that is from within, and just to notice them from, wow, I'm here, I'm living, I'm feeling, I'm breathing, the breathing happening, the bloodstream for me. I can see the different things, new buildings, new things around, and it's like all those things, the appreciation and all those things just Oh, is so natural. It's like, oh, so many beautiful things, and look at what all the people who what they have been like. It's and everything they're building, all those things they've been creating, cars and all those things that benefit us as humanity. It's it's created from the inspiring beingness, and then they take action and they got the results. You see, you have all those beautiful things around. Before we had this conversation here, we are on the Be Live and doing this for from who knows all the world universe. Yeah, energetically, it's all over the place. So yes, Pra, from Facebook. a nuk është vërtet e mrekullueshme që ne jemi këtu duke frumuar, duke marrë frym, duke bërë këtë që po bëjmë tani, dhe është vërtet e mrekullueshme për të gjitha veprimet ose eksperiencat që ne kemi dhe ndajmë me njëri tjetrin. Gjithashtu edhe teksa shoh rreth ndërtesave, makinat ose gjithçka tjetër, është vërtet e mrekullueshme që të gjitha këto gjëra që janë manifestuar në botën fizike janë krijuar nga qenia e inspiruar. Dhe është vërtet një gjë e mrekullueshme. So, Espen, I'd like to just make one point, and I don't want to spend much time on it. Doja të fokusohesha në një çështje. Sometimes people will they'll do something Pra shpesh herë njerëzit bëjnë diçka thinking that the thing that they're going to do duke menduar që atë gjë që po e bëjnë is going to give them a good feeling. Do t'i bëjë që të përjetojnë ndjenja të mira. I have watched that happen just very recently. Dhe këtë gjë e kam parë konkretisht më së fundmi. And I watched this particular person Tek një njeri në veçanti feel so let down. Dhe në fakt ai u zhgënjye. And when they did what they did, dhe kur bën atë që bën, they were not coming from that space of feeling good. Sepse ajo gjë nuk u bë nga ajo hapësirë e të ndjerit mirë. First. Si fillim. So they got what they were feeling when they did what they did. Pra bën atë që bën me ato ndjenja që kishin, which was not feeling good, and it matched the not feeling good. Pra ndoshta nuk ka qenë ajo ndjesia e mirë të cilat kanë përkuar me ndjesitë jo të mira. And so living in that law of attraction, pra të jetosh në ligjin e tërheqjes në univers, I'd like you to finish what I'm going to be saying, Espen. Okay. Do të doja që ta përfundosh ti mendimin që më po të. Can you say it one more time? Like short? Yes. So because we mund ta përqendrosh më shkurt. In the law of attraction universe, pra në univers me ligjin e tërheqjes, whatever we're feeling before we do, we're going to receive. Pra, çfarëdo që ne të ndjejmë, të përjetojmë me veten, atë gjë do të marrim. So if we want to experience joy, nëse duam të përjetojmë gëzi, it might be a good idea mund të jetë një ide e mirë to feel good in that space where we're centered, where we're aligned, when we're receiving
Pra, from source, from our creator. Do të ndihemi mirë në atë hapësirë të lidhur me burimin. And I'm coming from this space of saying that for me, Dhe unë po vi nga kjo hapësirë që për mua feeling centered, feeling my alignment pra të with ndihesh në source qendër ose në harmoni feels so good është vërtet një ndjenjë mirë. that I'm only inspired to do feel good things. Dhe gjithmonë pastaj unë jam e inspiruar që të bëj gjëra të mira, të ndihem mirë. Which brings me so much joy. Dhe kjo gjë më sjell vërtet kënaqësi, gëzim. What do you think, Espen? Çfarë mendimi ke, Espen? I love. I can give an example of a great story. You know, when I love to trip to take in the summertime. This summer I will take a trip up to the mountains. It's so beautiful mountains here in North Norway. We have the most beautiful mountains in Lyngen. Histori nga përvoja ime jetësore, gjatë verës në një udhëtim në mal, në një mal këtu. And what's so funny about it, when you have a destination, you want to go to the top of the mountain. You know, that's the destination. Që është më zbavitja në këtë mes, është ti kur ke një destinacion dhe do të arrish në maj. And what I observing, you know, it's not that you are on the top of the mountain that feels good. Në fakt, that when you get there, then you feel good. Observuar, nuk është që nëse arri në maj, është një ndjenjë e të ndjerit mirë. It's the journey. Por thjesht është procesi. Feel good now journey. Dhe udhëtimi, I'm moving my body. I see different views. I hear the sounds from birds and from sounds from the wind. Gjëra të ndryshme. I taste the water when I feel for drinking water, and I taste the water. It tastes so good, you know. You're moving your body, you're feeling, you're sweating, and thjesht në qoftë se pi pak ujë dhe ti përjeton një shije të mirë, sepse je duke lëvizur, duke u djeshtitur nga ky rrugtim. And then you have the smell of the beautiful nature. Dhe më pas gjithë and I am in the feel good now, and I'm moving. E bukur. And what happened next in that feel good now? I got an inspiring thoughts coming up in my head. Dhe më pas të vinë edhe mendime inside. And it's like, oh, maybe I take this road. No, it's maybe easier to go there, and also and I follow it. I'm going to feel good now. Ti mendon se çfarë rrugë të marr këtë drejtim apo atë drejtim që të vete atje. And it feels good and it's perfect, and I get up on the top of it. Dhe gjatë kësaj kohe ti ndjesh mirë dhe ja tek mbërri në maj. Let me tell you the difference about feel good now and you wanted something, and when you get there you think then you feel good. Now I will give you the example of that. Unë do t'ju jap një shembull ilustrues se cili është dallimi kur ti ndjesh mirë tani dhe mbërrin në destinacionin kudo. I get up there on the mountains. I've been feeling really, really good through the journey. Pra unë kam shijuar vërtet rrugtimin, udhëtimin. And I'm just, yes, an expansion and enjoy. This is just expanding even more when I get there. It's not like when I get there, then I start to feel good. I'm just expanding even more. Pra gjatë këtij rrugtimi ti je rritur dhe kur mbërrin aty lart ndjesh vërtet i ekzaltuar. So the difference is, if I'm in the starting from, again, I'm just taking very short, I'm telling this story. I want to go to the mountains. Just look at this. Just feel the difference about it. Pra ndjeni, përjetojni pak dallimin. I want to go to the mountains. I need to go there. You know, I know. When I get up there, then I really feel good. You know. Dhe ti thua që kam nevojë t'i ka. It's very funny. Kur të arrij unë do të ndihem mirë. And I start walking. It's like I cannot thinking about, you know, I must go up there. You know, oh, it hurts. Oh, it's
Dhe nuk pasti vazhdon what's around me? dhe përjeton gjithçka përreth. And you're walking and you're like, oh, it's heavy, you know. Oh, but I need to go up there. Por ti thua që po unë dua të mbrej atje. And then I get up there and I'm standing there, and now I'm here, and it's like, what next? You know, there must be something else. Ti e sheh veten në maj dhe thua, yeah, feels good, but vjen më pas? there must be something more. There must be something more. There needs to be something more than this. Akoma më shumë se sa kjo gjë. Dhe përjeton këtë ndjesi. I'm just giving you a very funny thing, because the doing and havingness is not about it. It's about your beingness. The journey is the being and feeling your whole sense, your aliveness. And then when you take action, you enjoy every process, every senses, everything from within, everything from without. And the aliveness and the energy that gives you to just moving on your journey and feel good will expand and giving you more expansion, more joy, and more feel good. And it's just like a rolling wheel, just a and going faster, and you just being on the wheel and just enjoying the whole process. You being on the wave. You're being in the present. Është vetëm procesi I rrugtimit ton që ne për të arritur në një destinacion nëpërmjet veprimeve tona, nëpërmjet veprimeve tona inspiruese, mbërrim, qëllimet tona, dhe për këtë gjë ndjehemi mirë, sepse kemi menduar ndjesi të mira për të mbërritur atje dhe për ta shijuar këtë proces. Julie, so I will read something here. So I will have your perspective of this and hear what you have to say. So pivot from feeling bad to feeling good. Pra ndryshimi, kalimi nga ndjesitë e këqija në ndjesitë e mira. That really is all that process of pivoting is. Pra çfarë është ky proces I kalimit, I ndryshimit? Deliberately looking for a more positive way, a better feeling way. Pra në mënyrë të qëllimshme, ti mund të shkosh në ndjesi të mira. To approach whatever you are giving your attention to. Për t'u afruar qëllimeve të tua. Can you expand on this, Julia, and tell me more about, your experience and your, what's coming up in your alignment with this? Nëse nuk e di, Julie, nëse çfarë mendimi ke në lidhje me këtë ndryshim? There was a time that I didn't understand contrast. Në fakt, ka patur kohë në jetën time kur unë nuk e kuptoja çfarë është kontrasti. My perception of contrast, perceptimi im për kontrastin, was one of this is being done to me. Është kjo gjë ka ikur nga mua. And I felt bad. Dhe ndjesha vërtet keq. And as I started to become more centered, kur unë u qëllova with God, u lidha experiencing my alignment, Perëndin, atëherë erdha më në harmoni, receiving, duke pranuar dhe marr, receiving more of what is available to me. Shumë ato gjëra që janë të disponueshme, that consistent, reliable, që kjo konsistencë dhe besim, promise, ky premtim pra, of joy, I gëzimit. That I started to perceive contrast as ta perceptoja kontrastin, an opportunity to grow. Si mundësi rritjeje. And when I came from that space, dhe kur erdha nga ajo hapësirë, I started to
move fillova të lëvizja into looking at the experience, duke I parë përvojat, knowing that it was assisting me në favorin tim. in feeling good, feeling better. Dhe për këtë gjë kisha ndjesi më të mira. Sometimes it took a little bit, Ndonjëherë të ha kohë, but with time, por me kalimin e whatever that kohës, was, and keep in my beingness, in my centeredness, in my alignment, in my breathing, in my receiving the promise. Konsistenca në premtimin e të marrurit, e të qenit në harmoni me burimin, e të qenit I qendërzuar. In that powerful place, në atë vend fuqi plot, my feelings shifted ndjesitë e mia pra morën një kthes. From not something I wanted to feel, Pra për diçka që nuk doja t'i ndjeja, to feeling something good. Për të ndjer mirë. I didn't go and do anything. Në fakt nuk është se bëra ndonjë gjë realisht. I didn't go and say I'm going to go on a vacation to feel good. Nuk është se mora një vendim që më duhet, më nevojitet që të shkoj me pushime për të ndjer mirë, as pak. Or go shopping. Ose më duhet të shkoj të shpenzoj para për të bërë shopping. Or go to a soccer game. Ose thjesht të shoh një ndeshje futbolli. I went to the beginning space of being. Atëherë unë isha realisht në destinacionin në fillestar të So powerful. Being in that space and breathing, pra feeling. Të jem në atë hapësirë, të marr frym, feeling my centeredness. Duke e ndjer and being in that place of receiving. Dhe të jem në një vend për të marr, becomes that deliberate, sepse bëhet në mënyrë të qëllimshme, space of being inspired. Një hapësirë frymëzuese. And then there's the doing. Dhe më pas vijnë veprat. Then there's the doing. Not before. Qëndron veprimi. Yes. Thank you for sharing, Julie. That's a great perspective. And we from që e ndave me ne Julie dhe ky është një këndvështrim mjaft interesant. So I would say from the money and the law of attraction perspective, everything starts from the beingness first. First being. Nga perspektiva e këtij libri, paraja dhe ligji I tërheqjes, gjithçka fillon dhe ka zanafillën dhe origjinën në qenie. So let's say you have putting in the vortex. I love to experience more money in my life. Having more money in the pockets, have more money, in my bank account, paying down the bills and feeling good and always know I have enough money. Pra të gjithë kemi fokusin që të jemi të pasur, të kemi konto bankare të marrëme, të paguajmë detyrimet, faturat tona edhe gjërat të tjera. Let me expand on this before we end the class. So the money and the law of attraction. This is just a fun thing. Wouldn't be nice. Isn't it fun? It's much joy and expansion. So let's see. First, we have the book, The Money and the Law of Attraction. Le ta shohim pra nga libri Paraja dhe ligji I tërheqjes. So I will play the game. Wouldn't be nice. Do të demonstroj një lojë. So wouldn't it be nice to have money on the pocket and just every time when I'm watching the money in the pocket, I feel good and notice that I can use that money in anything, just playing with it. A nuk do t'ishte mirë pra të kishim para në xhepat tan?
Would it be Questo nice senso. to just observing that everything, I do every moment to moment is just when I use things, it's just things in the moment. But when I leave it, there's something else, and it just wouldn't. Isn't it nice that I'm just can feel good anyway, and just observing my own inner beingness and keep up my momentum of feeling good. Pra nuk do të ishte mirë që ne të observojmë që një tonë dhe ta mbajmë momentumin e ndjenjave të mira, moment pas momenti. It is so nice to know that money is everywhere and it's Pra always është mirë available. të dimë që paraja është gjithandej And there's more than enough to each and everyone. dhe ka për të gjithë burime. And there is so many opportunities. There are so many jobs. There are so many things, and there's so many jobs I don't know yet that that could be that I love to do. If there's something I choose it. They set for something out there for me. For what I've been asking for. Oh, it's so nice. It's so fun. And I don't know what I don't know, but wow, that's the journey. Por That's amazing. So cool. I don't është know, vërtet mirë but I'm kur excited. aty jashtë ka mundësi të pafundme. Oh, I feel my breath. Tani po ndjej frymuarin time. Oh, everything is done for me. I'm Dhe here. them këto gjë funksionon për mua. Wow, I can see, I can sense, I can Mund hear. të shikoj, mund të përjetoj, të ndjej. Wow, there is fresh air outside. Shikoni, ka ajër të pastër në natyrë. I got it all. I have it all right now. Pra Wow. I kam të gjitha në këtë moment. Fantastike. It is so funny to experience, more and more good feelings, and it's coming from a place just me being me. Pra është vërtet ndjesi e mirë kur Nothing to përjetoj do, ndjesi të mira dhe nothing to have. nuk ka asgjë për të bërë. I got it all right now. And from that, I kam të gjitha në këtë moment. every experience is blessings and appreciation and love and all those good feelings coming with you being you, me being me. We are being ourselves with one with all that is connected and collected, collective and connected. Yes, with connected. Të jemi të lidhur dhe and this is a beautiful time and space for us to say we're going to continue talking about appreciation and talking about being and doing and our alignment and what the benefits are. We'll talk about all that next Sunday at the Atëherë për të gjitha këto ndjesi që ne të jemi të lidhur, do të flasim edhe në orën e ardhshme. Guys, the book is this thick. Pra, që të shikoni, libri është kaq I trash. And we only talked about one sentence. Dhe ne kemi folur tani vetëm me një fjali. I have to go back and see. Yes, so we just want to thank everyone for participating with us. Thank you, Jenny Love. Thank you, Kathy. Thank you, Jared. Thank you, Sue. Thank you all. I'm missing some people. I know I am. I can't see you on the screen. I'm so sorry. But I will be commenting. Espen will be commenting. Thank you, Ami. And of course, my co-host and comrade Espen. Thank you all. I love you. Përfundim të kësaj klase të parë, do të doja që të falenderoja të gjithë shikuesit që morën pjesë dhe na përcollën në këtë Facebook Live, duke përfshirë këtu Janein, Kathin, Jerin, Suin, Amin për përkthimin dhe bashkë moderatorin dhe prezantuesin tim. Tinika, Espenin dhe Tinika. Thank you. Amy. Në Prapasken, në Prapavi. Gjithashtu, ju mund të na komentoni. We love you so much. Dhe ju duam shumë. We had so much fun. Ja kaluam vërtet mirë. We know you did too.
Gjithashtu, urojmë që dhe ju t'ja keni kaluar mirë. So until next Sunday, deri të dielën e ardhshme, enjoy being. Shijojini qenien. Enjoy We it. got it all. We got it all. We have Yes. it I right now. keni të It's gjitha. all here. It's all here. Vini të flasim. I keni të gjitha tani dhe këtu. And breathe. Dhe mos harroni, merrni frym. Yes. Love you. Ju dua.